Përshëndetje miq, mirëserdhët në Box Pop. Tema për sot është në çfarë gjendje ndodhet Shqipëria sot. Le të ndjekim përgjigjet e qytetarëve. Në çfarë gjendje ndodhet Shqipëria sot? Keq fare. Në papunë për vete, kujtim për një. Katastrofë. Ka kërt kiametit. Ma kesh nuk ka si të bëhet. Në çfarë gjendje ndodhet Shqipëria sot? Si mos ma keqër. Gjendje më kritike është. Po gjendja duke u përmirësuar është. Duket vetë situata. Po kriza ekonomike, çmimet. Katastrofë. Zero. Tri brek. Të shkëlqyer. Fantastike. Dhe rregullohet, po si gjithmonë. Zero fare. Situata është ekonomike. Ka të fare për të saturës. Katastrofale. Pse e them kështu? Sa të rikë kanë hikë gjerit ashtë. Edhe dhe pse hikë? Përsa janë mirë, pa përprejo, si mos më keqë. Ata unë këse me ndim ka. 8.000 lek pension marë. Janë një mojnë kalamajtë. Rinia e gjithë për zbrazët. Kemi ngell vetëm ne. 10% edhe këta të shkolluaj. Janë këtu ata do mbarojnë shkollën dhe i. Ka si gjë, s'ka punë, s'ka aldek, s'ka tarë, nështë gjë. S'ka ndalë ozëtë. Na qeverisë ja e keqe. Po s'kemi asgjë. Varfëria është në maja të saj. S'kam ja, të varfë. Ku e kini gabimin, nuk e zbuloni dot? Sepse po të kesh politikanë që nuk din të respektojnë popullin, e nuk din të përkrajnë popullin gjithmonë në Shqipëria Zero, dhe ku nuk din të respektojnë edhe rinin që mbaron shkollën dhe t'i japin punë, dhe jo mos pjesin për prindrit që ku të punojnë, se po t'jen ministra dhe zënës ministra, fëmijët punojnë edhe me 8 vjeçare, mund të bëjnë punojnë edhe në kryeministrin dhe në ministri. Po kot ku ka të ardhur, që të ardhur këtë mirë? Më thuaj një gjë, pensionistëve ne kanë shumëzu me zero fare. Njëri e merë 30.000 lekë, si teti nuk e merë, thotë se je me qunin. Ndau si në kone në Verozës me qunin, që të morës 30.000 lekë. Së shtur? Po, edhe tjera ka plot, po, kjo është ajo. Kje fletë me vete, ku shko rrugës, po s'kanë. E dukshme. Rrudhje e popullësisë, dikur do të plakim, unë jam 72-3 vjeçta, kur të vijë mosha e juaj për të plakë, do gjelin vetëm pleqë. Prandaj është një gjendje zero me këta politikanë, edhe ushqimet janë me hormone dhe jo bio, që gjithë rinja së mërët nga ato ushqimi që janë. Pësu me keqe, e randost. Mungesë që veritarve. E di qeveria, s'di ma zjenë në snabit njëri. E din ato. Ska perspektivë. Ja pra miq, këto ishën dhe përgjigjet e qytetarëve për sot. Mos harroni na ndiqni në rrjetet tona sociale dhe në APC News.al. Faleminderit.